Përshëndetje, klasa. Astropeshku. Alesioja jep komandën. Gati për nisje. Ullëtimi filloi. Astrofluska zhytet në det. Papritur fillojnë dalgët. Alesioja trembet. A është e sigurt Astrofluska? Një nga kompjuterët e Astrofluskës ndizet dhe aty shkruhet. Nuk beson të kun? Alessio thot, me zë të lartë, unë të besoj, por dalgët janë shumë të mëlla. Në atë qaste, Astrofluska merë formën e një peshku me bish të gjatë. Alessioja, nga habia, haron frikën, a i thërët i gëzuar. Ti tani je një astropeshk! Astropeshku noton në thellësi të detit si delfin. Dalg nuk ka më. Uji është shumë i qetë dhe i kthjellët. Alesioja shikon nga xhama të gjithë peshqit dhe koralet shumë ngjyrshe. Ai i përshëndet ata me dorë. Pa pritur, kompjuteri i astropeshkut ndriçohet nga një ngjyrë kuqe. Në ekranin e tij Alesioja lexon: Kujdes, kujdes. Armiku është pranë. Alessio ja dallon prapa xhamit një hije të malle. Ajo po afrohet. Sërish ekrani i kompjuterit ndriçohet. Aty shkruhet: Armiku është afër. Aktivizo mbrojtësin. Peshkaqeni mundohet të kafshojë bishtin e astrofluskës, por shkëndija elektrike e mbrojtësit e largon atë. Alesioja merr frymë i lehtësuar. Në ekran ai lexon: Ke frikë? Alesioja përgjigjet me zë të lartë: Kush, unë? Jo, as pak. Po më mirë do të ishte të fluturonim në qiell. Alesioja i përshëndet edhe një herë peshqit duke u thënë: Jo se s'dua këtu të rri, por në qiell dua të shkoj përsëri. Dhe Astrofluska largohet me shpejtësi.